Mirëmëngjes. Jemi përsëri së bashku në emisionin ton Koha për të zgjuar. Si gjithmonë në fillim, ju njohim me titujt në faqet e para të gazetave të përditshme. Gazeta Panorama sjell titujt deri 2000 lek, pensionet, skemat si përfitohen dy kompensime. Nga 1600 deri 2000 lek në muaj është shuma që mund të shtohet pensionit. Gazeta zbardh skemat si merret rimbursimi për kryefamiljarët dhe kushtet për të përfituar nga përjashtimet. Edhe veteranët kërkojnë rishkrim të historisë së luftës. Përdorni kujtimet e Belishovës dhe Parlakut. Kërkesat për Akademinë e Shkencave pas projektit për historinë. Çfarë duhet korrigjuar? Nis përballja e kandidatëve për kryetar të Partisë Demokratike. Qëndrimet për Berishën non grata dhe bashkëqeverisje me Ramën. Çfarë vendimi do merrnin për ish kreun e Partisë Demokratike 4 kandidatët? Reagimet e Harxhit, Shehaj dhe Kadillit për bashkëqeverisjen. Komisioni mbyll me përplasje hetimin e presidentit. Gati raporti, reagon Meta. Për Durrësin, shitje e votave me emra. Komisioni ankimimi dhe sanksioneve rrëzon Partinë Demokratike. Në Tiranë, dyshime për vetvrasjen e biznesmenit. Pse po hetohen 2 ekspertët? Letër e hapur nga Jonila Godole mban titullin Arti në komunizëm dhe një mesazh i gabuar për Bienalen. Nga Leonida Mërtiri, përballë të papriturave të një qeverisjeje. Nga Max Kola, Akullorja e turpit. Nga Fatmir Fezga, historiani, përvjetori i Kongresit të Përmetit, vendimet që caktuan fatin e 45 viteve, janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama. Gazeta shqiptare, Komisioni ankimimi dhe sanksioneve refuzon provat. Partia Demokratike, votat me 25 prill u blen me 300 euro. Ankimimi për Durrësin. Partia Demokratike, drejtorët e nëpunësit që u përfshin në shitblerjen e votave. Partia Demokratike publikon emrat. Partia Socialiste bleu vota përmes personave me rekorde kriminale. Debate në Komisionin e ankimimit dhe sanksioneve. Rusmajli, nuk mund të presim dru në pyll. Braho, mandati ka lëvizur për 150 vota. Meta nuk shkon në komisionin hetimor, nuk bëhen palë me shkelësit e kushtetutës. E humbët mundësin, nuk bëhen palë me askënd në shkeljet e kushtetutës. Komisioni kërkes për ta marrë me dhunë. Kreu i shtetit mbledh në presidencë peshngritësit. Nga Lorenz Vangeli botohet opinioni ditës me titull Berisha non grata në shtyllën e turpit ka gozhd për të gjithë. Nga Erion Dasho, vaksina kineze apo imunitet natyral. Rindërtimi, Rama inspekton punimet në lagjen e re në Vaqar, do dalë si zonë rezidenciale. 23 vjeçarja u tha se humbi jetën nga infeksioni në dhëmball. Prokuroria nis hetimet për vdekjen misterioze. Ishte për ndjekurit, lista e re me emrat e 10.000 përfituesve. Ministria e Financave jep 3 muaj kohë për plotësuar dokumentacionin e kërkuar. Ja ku duhet të dorëzohen certifikata dhe prokura. Ekspozita Tirana në Telajo, një thirrje për ruajtjen e pasurive kulturore dhe të historisë. Agjencia Kadastrës, 1206 pronarët që duhet të paguajnë tokën, lista. Dosje, origjina arbëreshe familjes Petrota dhe kërkesa e mbretit Zog që e solli në Shqipëri në vitin 1937, janë titujt e faqes së parë të gazetës shqiptare. Gazeta Telegraf, ushqimet e skaduara për fëmijë nga Bangladeshi pushtojnë tregjet shqiptare. Mega skandali. Tonelata të tëra me ushqime për fëmijë me datë skadence të falsifikuar kanë hyrë në Shqipëri 2 muaj më parë dhe pasi kanë kaluar pikat e doganave dhe ato të autoritetit kombëtar të ushqimit, janë shitur në Tiranë dhe rrethet deri para 1 jave, kur u bllokua sasia e fundit prej 7 tonësh. Mira shishe me pije për fëmijë, mbi 260.000 çamçakeza, 370.000 lëpirëse e tjerë. Ja lista e plot që u kap nga krimi ekonomik. Kallëzohet në strukturën e posaçme antikorrupsion ish drejtori i Keshit Benet Beci. Denoncimi në Komisionin e Ankimimit dhe Sanksioneve tregoi se drejtori i Keshit Benet Beci shpërndoroi detyrën. Si kandidat për deputet, ai qëndron në krye të skemës për blerjen e votave me 100 euro, si dhe duke zhvilluar tendrat me vlera deri në 1.5 miliard lek.
ja pamjet filmike të krimit elektoral me fletët e votimit. Kryebashkiaku Erion Veliaj, rindërtimi, lagjere në Ndroq me 74 shtëpi. Para vitit të ri shkollor do të hapim edhe shkollat e reja. Gara për kreun e Partisë Demokratike, zbardhet debati me dyert të mbyllura në kryesi. Flasin Shehaj, Mustafaj, Alibeaj, Vokshi, Tabaku, Duma e tjerë. Kreu i shtetit Ilir Meta, presidenti i Republikës nuk mund të dëgjohet nga një strukturë e ngritur në kuvend që nuk ka legjitimitet. Politika e ditës, jarësitë e Kongresit të jashtëzakonshëm të Partisë Socialiste. Ikin drejtorët e hipotekës në zona turistike, ja emrat. Petrit Vasili, Komisioni i Ankimimeve dhe Sanksioneve sot është në akuzën më të rëndë. Gjykimi i dosjes 184, gjykata u mbyll dyert gazetarëve. Sociale dhe ekonomi, milionat për ndërtimin, qeveria përzgjedh klientët e saj. Çmimet rriten, por rrogat kanë 10 vite që janë të njëjta. Rej Morina, tregu i punës, një kaotizëm i çrregulluar. Një dosje nga Spiro Mihilli sjell titujt Si u xhirua filmi i parë sovjeto-shqiptar Skënderbeu. Mbritja në 1953 e delegacionit sovjetik të kinematografisë dhe pse roli i Skënderbeut ju besua artistit të popullit Akaki Horrava me 2 urdhra Lenin dhe 5 dekorata Stalin. Të pathëna për filmin, raportet me Besa Imami në rolin e Donikës dhe aktorët e tjerë. Një opinion nga Fatos Qerenishti, administratori Fafa Group, me titullin Fafa Resort rezervon surpriza për pushuesit. Nga Asia Hoxha, sot 175 vjetori i poetit të madh kombëtar Naim Frashëri. Mjekësi, shtina e verës, kujdesi për fëmijët gjatë çrregullimeve diarike dhe kura për zemrën, tensionin dhe ulçerën. Avokati popullit, pronat u merren pa u dhënë kompensimi. Krimi bën kërdin, qytetarëve pa u vidhen banesat dhe bizneset. Odise Çaçi, kush po paguan për denigrimin e historisë kombëtare? Kol Sotir Budina zgjidhet kreu i organizatës së veteranëve të luftës antifashiste nacionale çlirimtare. Kolonel Sotir Budina zgjidhet kreu i organizatës veteranëve, janë të gjithçka që shkruhet në faqen e parë të gazetës Telegraf. Gazeta Koha Jon, Partia Socialiste turret i marrë të gjitha pushtetet. Partia Socialiste ka ndërmarrë këtë ditë një nismë abuzive për të tërhequr nga gjykata kushtetuese padin që ka bërë shoqata e Bashkive të Shqipërisë, me kryetare Voltana Ademin, për rrëzimin e zgjedhjeve vendore të 30 qershorit 2019. Me zgjedhjet moniste të vitit 2019, Partia Socialiste kontrollon 60 bashki, nga 61 që ka vendi, përveç bashkisë së Shkodrës. Në cilësinë e drejtuese së shoqatës së pushtetit vendor, Ademi ankimoi në gjykatën kushtetuese zgjedhjet e parregullta dhe gjykata pritet që këto muaj të japë një vendim mbi paligjshmërinë e tyre. Por Partia Socialiste do ta shkarkojë Voltana Ademin. Në mënyrë djallëzore, Rilindja po uzurpon edhe autoritetin e mediave audiovizive, si dhe radio-televizionin publik, të cilët duhet të kenë përfaqësim opozitar, por po nxitojnë t'i bëjnë me deputetët e blerë të opozitës parlamentare. Përgjigja për deputetët, presidenti Meta, komisioni hetimor nuk ka asnjë legjitimitet. Rindërtimi, Rama dhe Veliaj në Ndroq, para vitit të ri shkollor do të hapim edhe shkollat e reja. Petrit Vasili, palacet e Komisionit të Ankimimeve dhe Sanksioneve do të përgjigjen për masakrën që po bëjnë me zgjedhjet. Kandidati për kreun e Partisë Demokratike Agron Shehaj, asnjë bashkëqeverisje me Partinë Socialiste, nuk komentoi vendimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Berishën. Hetimet, tritol shtëpisë së drejtuesit të Partisë Demokratike në Shijak, Selia Blu, të zbardhet ngjarja e rëndë. Kreu i Aleancës Demokristiane, Zev Bushati zgjidhet presidenti i ri i Internacionales Demokristiane. Projekti UEFA-s prezantohet trofej i Conference League. Finalja e parë do të luhet në Tiranë. Vendimi. Komisioni Disiplinës gjobit Partizanin për ndeshjen kundër Vllaznisë. Në datat 27 dhe 28 maj, panajir edukimi për studime në Mbretërinë e Bashkuar, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Holland. Historiku, shkrimet më të mira në 30 vite të gazetës Koha Jon.
Gjykata e lartë vendosi në urdhrat e kryeministrit Nano që të kërkojë heqjen e imunitetit për deputetin Nikol Lesi, vetëm që të friksojë median e lirë. Ky shkrim është botuar më 25 shtator 2004. Mëtej vijojnë titujt e shkrimeve që janë botuar midis datave 25 shtator dhe 27 shtator të 2004-s. Aleksandr Frangaj, betejë Nano Lesi, një betejë e humbur për kryeministrin. Nikol Lesi, mos u tërhiq zoti kryeministër, do përballemi në parlament. Tedi Blushi, përballja e koha jon me kryeministrin do jetë spektakolare, janë titujt e faqes së parë të gazetës Koha jon. Gazeta Fjala në faqen e parë titujt Komisioni shqyrton provat, Meta drejt shkarkimit. Komisioni hetimor parlamentar ka mbajtur dje seancën e radhës, ku nga deputeti Spartak Braho u kërkua që presidenti Ilir Meta të thirrej me forcë për të përgjigjur pyetjeve. Ndonse ky propozim nuk ka marrë miratimin, kreu i shtetit po shkon drejt shkarkimit. Presidenca e konsideron komisionin dhe parlamentin si ilegjitim. Agron Shehaj, në Partinë Demokratike nuk ka meritokraci. Lulzim Basha nuk e mund dot Edi Ramën. Kandidati për kryetar i Partisë Demokratike Agron Shehaj në një konferencë shtypi të mbajtur ditën e djeshme i kërkoi anëtarësisë së Partisë Demokratike votën për të sjellë në 2025 Partinë Demokratike në pushtet. Sipas tij, Partia Demokratike ka nevojë për një reformë të thellë dhe të menjëhershme. Shehaj shmang Berishën non grata. Shënimi i ditës është shkruar nga Plator Nesturi, mban titullin Gara pa fillim për kreun e Partisë Demokratike. Ankimimet. Komisioni i ankimimeve dhe sanksioneve merr në shqyrtim Durrësin. Partia Demokratike jep emra, por jo prova. Samiti i Bashkimit Evropian në darkë me Rusinë. Naim Frashëri, puna për zgjimin e vetdijes atletare. Histori, Holokausti, propaganda naziste kundër njerëzimit, janë titujt e faqes së parë të gazetës Fjala. Gazeta Dita çelet me një ekskluzive. Familja Berisha po ndiqet penalisht. Është një intervistë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës me Geri Kokalarin. Çfarë shkruhet në një letër për sekretarin Blinken, dhe cilët janë dy emrat që mund të pasojnë Berishën në listën e zezë të Departamentit të Shtetit. Aktivisti i njohur flet për atë që ka ndodhur dhe atë që pritet të ndodhë pas shpalljes së Sali Berishës dhe familjarëve të tij non grata në Shtetet e Bashkuara. Ironia e tij me gjyqjen e Saliut kundër Amerikës. Më kollaj Shqipëria dërgon dikë në planetin Mars. Shënimet e Kristo Frashërit, meritat dhe gabimet e Kongresit të Përmetit dhe Enver Hoxha i 1944-s. Dje, 77 vjetori i Kongresit të Përmetit. Gazeta Dita boton analizën e të ndjerit Kristo Frashëri me një nga datat më vendimtare të historisë së vendit, dritshkurtësia e demokratëve të majt pa parti. Turizmi elitar, tronditet vendi, Blendi Fevziu shpëton përqime nga vdekja në Afrikë, e sulmon krokodili. Gojët e ligë, shpërthen ish mjeku dinjitoz, nuk kam urdhëruar vrasje dhe nuk jam i UDB-s, kundër përgjigjes Saliut. Janë titujt e faqes së parë të gazetës Dita. Gazeta Sot në faqen e parë sjell titujt Jasi do t'i hiqet Sali Berishës mandati deputetit. Dekriminalizimi e largon automatikisht si personi pa dëshiruar për Washingtonin. Brenda 30 ditësh, Kongresi njihet me shpalljen non grata të Berishës. Sekretari i Shtetit merr vendimet në bazë të informacioneve, jo të provave. Mazhoranca vulos shkarkimin e Ilir Metës, zbardhen 27 provat kundër presidentit. Brenda javës raporti shkon për votim në seancë plenare. Meta refuzon sërish komisionin hetimor, kërkohet marrja me forcë. Spartak Ngjela, Meta dhe Berisha të çoroditur nga vendimi i Departamentit Amerikan të Shtetit. Kanë kthyer syt nga Moska, por nuk do të gjejnë shpëtim. Fatos Klosi, jap se Meta i doli në krah Berishës. Shtetet e Bashkuara të Amerikës i kapën të dy në befasi. Nuk i ka hije një presidenti të sulmojë sekretarin e Shtetit. Përplasje të forta në Komisionin e Ankimimeve dhe Sanksioneve. Refuzohen disa kërkesa të opozitës. Durrësi rrezikon rinumërimin. Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim vënë në lëvizje kolegjin zgjedhor. Kandidatët për kreun e Partisë Demokratike nisin fushatën. Agron Shehaj kërkon largimin e Bashës, i prerë kundër bashkëqeverisjes me Partinë Socialiste. Zgjedhjet në Partinë Demokratike.
Kritikët e Bashës vijojnë me akuzat, gare pa drejt, kandidatët nuk kanë kohë për fushat. Koronavirusi drejt zhdukjes, bie në 6 numrit e infektuarve. Në fund të muajit ndryshon fasha orare dhe hiqen maskat. Sukses historik, Kamza Basket fiton titullin në kategorinë e parë pas një humbje. Një koment nga Bardylbeko ba titullin Superdemokratët e partisë, viktimat të kleptokratëve të qeverisë. Nga Vangel Sako, pro dhe kundër Sali Berishës. Nga Ramazan Sherja, krahasimi i zgjedhjeve të 25 prillit me ato të 26 majit, keqdashje politike, janë titujt e faqes së parë të gazetës Sot. Gazeta Tema në faqen e parë sjell titujt 12 akuzat bombë të Metës për aferat e familjes Berisha. Provat e presidentit mbështesin futjen në listën e zezë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Shpallja non grata e Berishës, reagon Aisha Haklej. Slobodani shqiptar bëri genocid ndaj familjes time. Ja çfarë i kërkuam Shteteve të Bashkuara të Amerikës në 2006. Ka gabuar Amerika dhe jo Berisha, ngritësa e mendjeve që vjen nga e shkuara. Zbulohen detajet të frikshme për 23 vjeçare në Tiranë që vdiq nga dhëmballa. Reagon vajza që u zhvesh nudo në protestën e sheshit Skënderbej. Zhveshja nuk është turp. Turp është të dëmtosh dhe përdonosh dikë. Dëshmi e rrallë e shqiptaro-amerikanit. Porosit që më dha ambasada shqiptare në Rom në 1974 dhe takimet me Nesti Nasen në New York. Nga Merobaze botohet artikulli përse Partia Demokratike është larg Partisë së Punës së qershorit 1991. Nga Spartak Ngjela, Berisha dhe Meta janë të pashpresë. Heronjtë e lodhur e haruan kryengritjen. Nga Denis Dyrnjaja, në emër të prezumimit të pafajësisë. Antena brenda familjes, Bilushi i Metës gati të marrë në kontroll Kongresin e Partisë Demokratike. Dëshmia e rrallë e shqiptaro-amerikanit, porosit që më dha ambasada shqiptare në Rom në 1974 dhe takimet me Nesti Nasen në New York, janë titujt e faqes së parë të gazetës Tema. Gazeta Mapo, tërmeti, si do përdore 10 milion euro në 5 bashki të vendit. 154 banesa do të rindërtojnë nga e para me një vlerë prej 4,17 miliard lekësh, ndërsa 1591 familje të tjera do të përfitojnë grant të rikonstruksioni më shumë se 8 miliard. Përfitues të këstit radhës janë Kamza, Vora, Durrësi, Mirdita dhe Shiaku. Më herët u miratua fondi edhe për Tiranën, ku do shpërndahen 1,6 miliard lekë, nga të cilat përfitojnë 2413 familje. Në total, në të gjithë vendin kanë aplikuar për fond rindërtimi dhe rikonstruksion banesash 48.708 qytetarë. Braho kërkoi të merrej me forcë. Partia Socialiste mbyll hetimin për Metën. Shkarkimi. Presidenti Meta refuzoi për herë të dytë kërkesën për të dëshmuar para Komisionit Hetimor Parlamentar, duke cilësuar atë ilegjitim dhe në shkelje të kushtetutës. Lugina e Preshevës, Albin Kurti, të ndalet fushata e pasivizimit të adresave. Media, opozita parlamentare i hap rrugën kontrollit një partjak të autoritetit të mediave audiovizive dhe radio-televizionit shqiptar. Kuvendi ekzistues po nxiton të plotësoj vakanca në institucione të pavarura, një lëvizje që sipas ekspertëve mund të krijojë borde të dominuar nga mbështetës të socialistëve. Pandemia, në 2020 emigrantët sollën në Shqipëri 1,5 miliard dollar. Raporti Bankës Botërore tregon se Shqipëria renditet në 10 përfituesit më të mëdhenj të remitancave në Europë dhe Azinë Qendrore, ndonse në shifra më të ulta se sa vendet e rajonit. Ngërçet cikli i karikaturave nga mjeshtri Bujar Kapexhiu, grushti i hekurt, të hetohen prokurorët. Nga Artan Fuga botohet opinioni partia politike në Shqipëri si anomali sociale. Nga Janusz Bugajski, besimi, shpresa dhe bamirësia nuk kanë vend në përballje me Rusinë. Krimet e komunizmit, revolta e Qafbarit, 24 djemtrima që tronditën diktaturën. Ekonomi, kriptomonedhat, Dogecoin, shakaja me e shtrenjtë e botës, dhe ekonomist, kompani dhe demokracia. Nga Bill Gates të Jeff Bezos, fëmijët gjenial, jo gjithmonë, historie të mëdhenjve të teknologjisë,
janë titujt e faqes së parë të gazetës Mapo. Gazeta Standard, Ademi letër ambasadorëve, loja e pistë për vendoret e 2019-s. Partia Socialiste tenton të kapë shoqatën e bashkive për të ndryshuar qëndrim me padin për 30 qershorin në kushtetuese. Komisioni i ankimimit dhe sanksioneve mohon marrjen e provave shtesë për Durrësin dhe Shkodrën. Rrëzon kërkesat e Partisë Demokratike. Partia Demokratike me emra. Vota u ble 100 deri në 300 euro. Komisioni i ankimimeve dhe sanksioneve rrëzoi kërkesën për pavlefshmëri në Gjirokastër. Vlorë, Lëvizja Socialiste për Integrim ankimon vendimin në kolegjin zgjedhor. Ngutja për të plotësuar vakancat, pushteti drejt kapjes së radhës. Opozita parlamentare i hap rrugën kontrollit njëpartjak të autoritetit të mediave audiovizive dhe radio-televizionit shqiptar. Denoncimi i vetëvendosjes, numëruesi ju bën shenja fletëve të votimit në Gjirokastër dhe më pas komunikon me Çuçin. Vendimi administrativës, me vendim gjykate, uji në Tiranë është i papishëm dhe i dëmshëm për shëndetin. Strukturë pa legitimitet, kuvendi e thret në komision, presidenca e humbët mundësinë të dëgjonit metën. Raporti i avokatit të popullit, pronarët po zhvishen nga e drejta e pronësisë pa i dëmshpërblyer paraprakisht. Mjerim kulturor, patologjia e pavionit shqiptar në Bienalen e Venecias, ekshibicion mbi realizmin socialist. Kongresi Përmetit, si u asgjësuan forcat jashtë Frontit Nacional Shërimtar dhe u ndalua hyrja e zogut në vend. Shëndet dhe estetik, çfarë fitoni nëse konsumoni xhenxhefil për 30 ditë? Konsumi manave, sëmundjet që kuron. Jap se duhet të konsumoni ujë me mjalt. Sëmundjet që kurojnë çaji i blirit dhe uji i bamjeve. Janë titujt e faqes së parë të gazetës Standard. Gazeta Liberale, mbyllet hetimi, Meta, i legjitim. Kreu i Komisionit Hetimor paraqiti dje provat e mbledhura për shkarkimin e presidentit Meta. Meta refuzoi sërish të merrte pjesë në seancë dëgjimore. Përmes një shkrese theksoi se ky proces hetimor ishte në shkelje të kushtetutës. Ndryshe nga ai 2 viteve më parë, ky komision nuk ka objekt një akt konkret të presidentit, por deklaratat e tij gjatë fushatës elektorale. Zgjedhjet, Durrësi dhe Shkodra në Komisionin e Ankimimit dhe Sanksioneve. Opozita vijon betejën e saj në Komisionin e Ankimimeve dhe Sanksioneve me pretendimet për pavlefshmëri. Kandidati për kryetar të Partisë Demokratike shehaj, përballë Ramës duhet një lider ndryshe. Luzim Basha nuk e çon dot Partinë Demokratike në fitore. Zyrtari i policisë dyshohet se organizonte shpërndarjen e drogës në Durrës, prangoset. Nga Kristof Hasselba botohet editoriali Kush mund të ndërmjetësojë në konfliktin Izrael-Palestinez. Nga Ben Andoni komenti Drejtësia e modelit amerikan kundrejt kanunit shqiptar. Universitetet janë një përcaktues kritik i suksesit të mundshëm të politikave të qeverive. Janë titujt e faqes së parë të gazetës Liberale. Gazeta Panorama Sport, Halili ngrin shehin, do të pres për trajnerin. Tirana, presidenti nuk konfirmon rinovimin me Dursakun, nuk ka pse të nxitohemi. Lojtarët që duan të ikin mjafton të sjellin ofertën e duhur. Partizani, prapaskenat me Hasanin, kërkon 10.000 euro në muaj për të rinovuar. Teuta dhe Vllaznia, goli bëhet ankth. Luaj 90 minutat e fundit për titullin, në Durrës dhe Shkodër bën llogari me rjetat. Bitri drejt largimit, ofertë joshse nga Bielorusia. Disiplina gjobit Partizanin dhe nis hetimin për 2 futbollistë. Një speciale nga Besnik Dizdari mban titullin Viti 1967. Shqipëria e 13-ta në Europë. Dinamo, Vangjeli, Lulej dhe Skuka, ja dëshirat e shkëmbit. Skënderbeu, konfirmohet me Melli, do të jemi pretendent. Rrogat, Kuksi në krizë, ekipi nuk del në stërvitje. Zbardhen kërkesat, të paprekshëm dhe blerje, Konte mban pezull Interin. Milani lëviz për Champions, Çalha, pas qershorit, Serie A, Juve mbyll një cikël rekordesh. Cristiano Ronaldo duket në ikje. E bujshme, Ramos jashtë Europianit, më dhem shpirti. Angli, Aguero nuk i fliste, Pep do të luaj me Messin te Barça,
Janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama Sport dhe kemi lexuar kështu të gjithë titujt e faqeve të para të gazetave që kanë mbritur në studion ton këtë mëngjes. Dhe tani si gjithmonë unë juftoj në numrin ton të telefonit 0522 302 53 për të sjellë këtu gjithçka që gjykojmë të rëndësishme në këndvështrimin qytetar. Po më parë do ftoj regjin të transmetoj një blok informacionesh të tjera dhe rikthehemi pastaj sërish së bashku në studio.